Subscribe dhe bëhu shqipthy që t'informohesh shqiptare. Këtë shtunë, do jemi dëshmitar të një historie të rënditse e kishtë trajtimin nga një roje jetimore, ndërsa Arbana Osmani dha informacionin se vajza në fjalë do shpalos të gjithë historinë. Vajza në atë kohë 12 vjeçare, kurse sot një 27 vjeçare, kërkon të ballafaqohet publikisht me rastin. Këto ditë, kjo histori është një nga temat më të diskutuara. Kishte edhe kritika në drejtim të Arbanës, e cila reagoi rreth kësaj çështje. Arbana ka treguar se për herë të parë në një studio televizive do të bëhet publike historia e një vajze të abuzuar nga roja jetimores e pastaj edhe nga polici. Të shtunën me 6 qershor, tek dua të bëj të lumtur një vajzë rrëfen për herë të parë në një studio televizive se si është abuzuar që në moshën 12 vjeçare nga roja e jetimores së Shkodrës dhe pas e ka denoncuar në polici ky i fundit ka abuzuar me të. Ishte postimi i plot i moderatorës. Ndërsa nuk mungoi as reagimi publik nga avokatja dhe aktivistja Brizita Gjekonde, ku i bën thirrje Arbanës të mos e shfaq në emision historinë të rënditse. Të lutem, Arbana, mos e shndro tragedinë e femrës shqiptare në kërkim sipërfaqësor mediatik. Tragjedia është shumë më e thellë se aq. Ti je vajzë e mirë, je bërë vetë. Hajde nesër në moshën e femrave shqiptare. Hajde që t'i japim ti palështetin një shtys, që t'i bashkërendoj institucionet, punët dhe t'i përgjete drejtat e fëmijëve në çdo cep të këtij pëllëmbe vendi. Hajde, dhe po erdhe, misioni yt është shumë më shumë se emisioni i radhës, shkruan Gjekonte. Pas kësaj thirrje nuk mungoi as reagimi i Arbanës. Faleminderit Brizitës për këtë mesazh publik. Në mashim do të jem patjetër me gjithë mikeshat e mia, ndërsa sa i takon rrëfimit të vajzës është një kërkesë e saj absolute, që rrëfimi të bëhet publik, sepse ajo kështu e ndjen se mund të jap guxim vajzave të tjera, si ajo që kanë vuajtur apo vuajnë abuzime të ngjashme. Ka me mira vajza në botë që marrin guximin dhe flasin. Për herë të parë në televizion, pranon të dalë dikush dhe është e pa drejtë që ne t'i mbyllim gojën. Ajo bën një thirrje për ndihmë, pasi ka humbur besimin në çdo institucion të këtij vendi, si thua, të mos e dëgjojmë as unë dhe ti, shkruan Arbana. Ndërsa vazhdoi edhe më tej me sqarimin e saj. Me qenë se në këtë Shqipërinë tonë të vogël, ka njerëz të cilët flasin dhe spekulojnë ende pa parë programin, duhet t'i qetësoj të gjitha, duke thënë se vajza sot është 27 vjeç, jo 12, dhe ka ardhur në studio për të falendëruar psikologun që i ka qëndruar pranë në ditët e saj më të vështira. Ajo ka rrëfyer për abuzimin që ka nisur në moshën 12 vjeçare, sepse në këtë mënyrë dëshiron të jap kuraje kujdo që abuzohet ende sot në këto institucione. Ajo ka zgjedhur të dalë në programe Fytyrë dhe Zë për të kërkuar ndihmë sepse ndihet e paraqikuar. Programi gjithsesi ka kontaktuar instancat më të larta që ajo të marrë mbrojtje pas rrëfimit, edhe pse vajza ka thënë që nuk ka frikë. Pra, kështu Arbana Osmani shpjegoi gjithçka duke u përgjigjur të gjitha kritikave në mënyrën më të mirë. Ndoshta është një histori më të vërtetë e rëndë për të dëgjuar publikisht, por është një pikë shprese për të gjithë vajzat shqiptare të cilat janë keq trajtuar apo abuzuar dhe qëndrojnë në jetët e tyre të tëra në heshtje të plot pa ardhur asnjëherë drejtësia.